bërë në gjah, tu meri L-O-V-E-R. Sa ja nuk ka dhele që gjëgarë ki, tu ta ke janë i apatere të një garë ki. I darë tëra sa dhe basë të bëtera, bëna tëre gjëve a pasë zakë ti. Kare dani na këdi, gja do parë dhe me qartë dani ba këdi. Na, gale gëri gëli qëre sa da sika, gëni ja dhe mbunde ato për që dhe na këdi. Sojë që ti e më gja gja pëti e.